Aktualisht në spitalin infektiv COVID-1, pra kemi të shtruar gjithsej 2 personel shëndetësor. Sa është më efektive policisë të prekur me COVID-19? Deri më tani, nga fillimi e epidemisë dhe deri më tani, mund të themi që numri efektivëve të policisë që janë të konfirmuar si raste pozitive me COVID-19 është 8.